para se më qu i bëj dhe squats. Edhe në delë gjumi, më thane. Jo, bëj gore. Si kejt njerës dhe bëj alarmin. Edhe qona me alarm. Edhe pse sot për shambull këm pasë shumë shtirë më qu se rava ma herët pronë. Edhe nuk merë ke gjumi dhere në 4-5, se që ashtu jena mësu puna muzikës e tjere, tjere, tjere. Edhe, po prapë se prapë u qova, 10:30, 11:00, edhe erda, se kur kam diçka me përgjësi, pa marë parasysh qëfar u reflej, prapë se prapë përduna më qovë. Trinit time në pej, qarë mendime të mira e këmë. Shkollë filore në Dardani, si gjithmoni më këmë fëmi që këmë luqë shumë, me jo futbol, e basketbol, volleyball, edhe shëshnin e këmë patë shumë të mirë. Gjatë mund një më këmë famën që më shty me djam, se më këmë pak si djallë. Edhe gjatë mund një më këmë ajo qika që këmë japë këshila në klasë, më këmë si qike vogële pa rritun. Edhe gjatë ju në ardhe të unë, hej, anë që me bubre që tash, që apë tu për qëtë punës e për atë punë. Më andej në gjimnazë, shumë najës këna kalu, po gjithë në gjimnazë njeri pak adin që tojnë të rritu që redit, edhe ma shumë kemi pas organizimet të ikeve të orve, po prapë se prapë në fundin akun në dzansat shkëllqyshë, edhe mëj me thonë që familjeria i... Nëse më kështë ratu i dashër i që e kështë ratonë, që dira ku është, ditën e mirë, më së këta mu. Zitë, ratëja është diçka që nuk e pratë kërkush, do shta i besën shumë ati mire, po të sa ndëndodhin, si do më sëtë jenë ka ndodhin shumë. Nuk besoj që mundet me jetë njeri vetëm në një njeri, ose së mundet me jetu pa qatë njeri, se që shka jetu dhe i sot jetën edhe ma tutje. Edhe, si është e kësha për shumë. Gjithmet nuk një herë koma. Ta është ku o përshkejt outfit-e. Po, një kësështë arë nga gipi, cili është me ideja gjeniale në ato momente. Edhe veqë më një thikë, mi prejtje për mbrapa, edhe më hi një koma dyqysh.
më ndëj u harnum të qysh, edhe dojnë perfekt. Po, ndodhen këto gjana. Ama, shumë ke e gara, dhe një kërësisht u buna në vëz, po më kalesh, qërë ke, kena gjypi me do një kena të. Me la enë. Ma të shumë të me la enë dhe me palu tesha, që sot ishtin enë ma qinë, për prapë se prapë, dhe që është bëllo shë e mundi, edhe me palu tesha farte u rej, se dhe që është ose dush mi palu kejtë mirë, ose mi lu kejtë lëngsh, mi gjithë ma letë, dhe që është më do këtë që të penë ko ditore të panin vëjshme, edhe që do dhja pritoj shumë i bo, i kësha ndru me njëherë. Në që jam provokuse, po, jam provokuse. Edhe, ka njerë e bëjë me qëllim, ka njerë së bëjë hisë me qëllim, po unë jam provokuse vetëm në përfato. Në ndryshë e kur dalë, ose kur rime shështi, në fakt jam një njeri që nuk provokaj asë njëherë, edhe jam si më smukon që aty. Kështu që jam provokuse vetëm në për Instagrama, në përfato, po live, definitive t'jo. Fillimet e mija kanë qenë në shkollën fillore, në për kore, ku kanë kënu gjithë, edhe gjithmonë në një më kona e vëndëtarja, që më quë, që më ka zgjetë profesori, më ndej dhe Voice of Albania, Albania's Got Talent, e kështu më radhë, qëto kanë qenë fillimet e mija, po kërësisht, në fakt, që më tregon mami, më për para kom këndu, imitu një kangë, sa që kom folë, që që ajo është fillimi jemë i karrierës muzikore. Sa pare këmë shpenzu brenda ditës, nuk jem njeri që shpenzoj shumë, ose një shumë caktumet ma dhe po ndodhë, nëse kam nevajsh me diqka, ka ndodhë dhe në 300, 200, po avish nëse më ka dash diqka konkrete. Për ndryshe, jam në suaza normalet të haqimeve. Nështë ta kur kom fornë me mamin e me babin, se prënti kom që e di, edhe ka kohë që si kom pa, së kom kajtë para të në vend, normal, po gjithë mund kër i shoha ta dy, më përmalohet zemra, edhe mërë me thonë që para dy jave nështë, ka qenë e qajtë një ime e fundit. Për ndryshë jam shumë e prekët me shtu kusha filma, dhe qka zemë shumë më kone në njerë faj. A të të dokna, po jam shumë e ndishme. Që kom pikë dëbë? Prindi kom pikë dëbë, babin, mamin. Si ti përmeni ata të qysh përmalona, se jënë prindë batë një që mujtë mi pasë nëherë kur si kësha ndru me kur gjo. Ata i kom pikë dëbë shumë. Edhe që kom pikë dëbë tjetër, glisatë në shumë. Qëta kom pikë dëbë.